Të nderuar shikues, në Ditarin e orës 13 do të ndiqni. Pedagogët mbledhin asamblen paralajmërojnë grev pa afat nëse nuk ndryshon ligji për arsimin e lartë para një shkurtit tensioneve me studentëve të juridiku gjatë takimit me rektorin Mynyrkoni. Pritet të një seanca paraprake për Kelmen Balilin, gjykata e krimeve të rënda vendos sot për fatin e dosjes së tij nëse do të kalojë për gjykim ose jo. Zonja dhe zotëri, ju përshëndes, mirë se vini në Ditarin e orës 13 drejt për drejt këtu në ekranin e A2 CNN. Në minutat në vijim gjithashtu do të ndiqni. Komisioneri Johannes Hahn ofron zgjidhje mes Kosovës dhe Serbisë, por në një intervistë në A2 CNN, kryeparlamentari Kadri Veseli ripërsëriti se taksa nuk hiqet, paralajmëron masa të reja ndaj Serbisë. Nuk po gjen zgjidhje ngërçi politik në Shtetet e Bashkuara, CNN zbulon se presidenti Donald Trump po përgatitet të shpallë gjendjen e emergjencës kombëtare. Sfida e dy rivalëve të mëdhenj Skënderbeu Partizani luhet sot në orën 17. Kampionët në fuqi synojnë të rikuperojnë terrenin e humbur në fund të 2018-s. E do t'jemi për pak në raportim të drejt për drejt me të rejat e fundit të cilat vijnë nga gjykata e krimeve të rënda, ku jemi në pritje të dosjes dhe fatit për Kelmen Balilin me kolegun ton Julian Kasapi, njëkohësisht me asamblen e pedagogëve, e cila është mbledhur sot me kolegen ton tjetër Elona Gjylmi vetëm pas pak minutash. Me zhvillimet e fundit nga aktualiteti, do ta nisim edhe Ditarin në orës 13 këtu në ekranin e A2 CNN. Asambleja e pedagogëve të Universitetit të Tiranës vendosi të shtri grevën edhe në universitetet e tjera, ndërsa kërkesat e tyre nuk plotësohen deri në datën 1 shkurt. Përgjatë gjithë paradites, ata janë mbledhur në sallën kryesore të qytetit studenti, ku pedagogët diskutuan për situatën që nga nisja e protestave studentore. Ata thanë se duhet të jenë në krah të studentëve dhe nuk tërhiqen derisa qeveria të ndryshojë ligjin për arsimin e lartë. Ne po goditemi sot, jo sepse ju tek kryeministit ose kush do që ju tek, po sepse jemi të dobët. Nuk na ka munguar ndonjëherë ne liria akademike, po atë që morëm si liri akademike, si liri ose autonomi nga qeveria, po është e vërtet. Pas sistemit gjyqësor ne ishim piramida e fundit që ishte e pavarur dhe mund të thoshim çfarë deshëm, pa na rënë njërim çfarë fare. Për shumë arsye, pse? Po sepse 90% e nesh këtu kanë 4-5 punë, shqyr zotit. Dakor? Dhe s'ke nga na kap deri farpike. Unë di të them që në Universitetin e Tiranës prej vitesh, pa lidhur me kryeministri, me pedagogji e profesorë të tjerë, janë bllokuar miliona euro projekte. Po para këtij ligji, ka qenë ligj tjetër. A ishte po njësoj? To idhje më ishte? Çfarë kishte ndryshe? Unë ditë të them që si staf akademik nuk më ka ndryshuar asnjë gjë nga operacionale më. Abrogimi i ligjit është një mision i gjatë ditë e natë, ndërsa heqja e këtyre VKM-ve është imediate. Po me vendim unanim Senati është kundra VKM-ve. Por çfarë është diskutuar sot në asamblenë e pedagogëve dhe cilat janë vendimet të cilat pritet të merren? Më shumë detaje do të na jap gazetari e jonë Elona Gjylmi, e cila e ka ndjekur nga afër diskutimin. Po Elona. Alba, në fakt, u miratua një dokument i përbashkët në asamble dhe ju la kohë qeverisë që këto kërkesa të paraqitura në këtë dokument t'i shikojë dhe t'i përgjigjet brenda datës 1 shkurt. Në të kundërt, do të hynë në grev pa afat pedagogët, madje kërkuan që këtë grev ta përshkallëzojnë dhe në qytetet e tjera dhe universitetet e tjera. Por detajet e këtyre pikave do t'i sqaroj më mirë profesor Marku, i cili ishte edhe drejtuesi i punimeve të sotme të asamblesë së pedagogëve të fakulteteve të Universitetit të Tiranës dhe një ndër organizatorë. Në fakt ishin 6 drejtues, ishin përfaqësues të asambleve të ndryshme. Një moment unë isha pjesërisht moderator, po ideja ishte takimi i asambleve i kërkuar nga disa asambleje të Universitetit të Tiranës, të cilët janë shprehur për situatën e krijuar në universitet dhe për daljen nga kjo situatë. U miratua një deklarate përbashkët,
e cila duhet të theksojmë që u miratua unanimisht nga gjithë të pranishmën sallë, përfaqësues asambleve, me 3-4 pika që mendoj që janë të rëndësishme. Para u dha mbështetje plot si për herë ndaj kërkesave të drejta studentëve dhe u dënua çdo formë presioni që ushtrohet ndaj tyre. E dyta, kërkohet, pedagogët janë shprehur përfaqësues të asambleve kundër ligjit parasimilar, sepse mendojnë atë si shkaktarin kryesor të problemeve të krijuara në universitet dhe kërkojnë menjëherë po themi fillimin e parashfaqjen e vullnetit të qeverisë për ndryshimin e këtij ligji dhe fillimin e punës për hartimin e ligjit të ri. E dyta, kërkohet shfuqizimi menjëhershëm i VKM-ve dhe urdhrave të nxjerrë nga kryeministri mbas shpërthimit të protestave, të cilat praktikisht azesojnë autonominë universitare dhe liritë akademike, duke shndruar universitetin publik shqiptar në një universitet sui generis, se nuk ekziston asnjë shoqëri demokratike në Europë dhe në botë, duke vënë tërësisht në kontrollin e burokracisë shtetërore, gjë që praktikisht do çojë në një rrënim të mëtejshëm të universitetit. E treta, u kërkuat që menjëherë të ndalohet nga qeveria, sidomos nga kryeministri, fushata denigruese ndaj pedagogëve, sepse fyen dinjitetin e pedagogëve, e dyta sepse rastet e veçanta merren si përgjegjësime të abuzimeve, të cilat ne i dënojmë, merren si përgjegjësime për gjithë trupën akademike, gjë që nuk ndodh përveç në sistemet totalitare. Dhe kjo në thelb është psikozë, është sindrom e shoqërive totalitare. Pra ideja faj individual bëhet faj kolektiv dhe pastaj ata që mendojnë se kanë pushtetin fillojnë dhe sulmojnë në mënyrë kolektive një kategori sociale, profesionale, etj., një shtresë caktuar popullsisë, gjë që është krejt antidemokratike dhe kundër shtetit të së drejtës. Mendoni se do ketë reagim nga qeveria dhe do keni mbështetje në universiteteve të tjera? Pra ne vendosëm i lam një afat qeverisë, do i dorëzojmë kërkesat tona, i kemi lënë një afat deri me një shkurt që të kthejë një përgjigje dhe pastaj nëse kthen përgjigje, normalisht ne jemi gati që të negociojmë. Por nëse nuk kthen përgjigje, ne do t'i drejtohemi pastaj trupës gjithë, po themi trupës akademike të Universitetit Tiranës, por edhe të universiteteve tjera, që të kalojmë në një grevë pa fat të pedagogët deri në një përgjigje pozitive nga ministria. Shpresoj që përgjegjësia ta kuptoj, që qeveria ta kuptoj përgjegjësinë e situatës. Ne marrim përgjegjësitë tona, por edhe ajo duhet marrë përgjegjësitë e veta dhe ne nuk është se duam të shkojmë drejt zgjidhjeve ekstreme, por ne do shkojmë, jemi të vendosur. Nuk mund të jemi përgjegjës shumë më tepër se qeveria, pa sa studentët, për universitetin publik. Ne mendojmë që universitetet në përgjithësi bëhen nga pedagogët dhe nga studentët. Qeveritë bëjnë politikat dhe varësisht atyre politikave ose u krijon hapësira pedagogëve dhe studentëve që të rrisin cilësinë e universitetit publik, të diplomave, të mësimdhënies, kërkimit shkencor, ose azësohen siç jemi azësuar ne deri tash pikërisht për shkak të politikave që janë mishruar në ligjin e arsimit të lartë dhe në VKM të miratuara pas protestave të studentëve. Profesor Marku, ju falenderoj shumë. Ju falenderoj. Alba? Elona, unë të falenderoj, pra këto janë kërkesat e artikuluara nga Asambleja e Pedagogëve ditën e sotme. Është e rëndësishme të thuhet që për herë të parë pas shumë kohësh sot po flitet dhe u përmend dhe termi dialog me qeverinë. Ndoshta jemi afër një zgjidhje. Falenderojmë Elonën për raportimin dhe gjitha detajet që na solli, natyrisht edhe për zërin e profesorit i cili përfaqësoi dhe Asamblenë e Pedagogëve pas takimit të sotëm dhe vendimeve të marra, të cilat ne i riartikuluam edhe një herë. Nga ana tjetër, në Fakultetin e Drejtësisë ishte sot rektori Mynyrkoni, i cili pati një takim me studentët që vijojnë ngujimin auditore. Në këtë fakultet studentët janë të përqartë pasi një pjesë e tyre kanë kërkuar rifillim të mësimit dhe pjesa e tyre vijojnë të rezistojnë me protestë. Me studente pati edhe debate të shumta edhe ditën e sotme lidhur me përfshirjen e tyre të mundshme në forumet politike.
Juve të LSI-s, mësojni studentët për shkruajnë dhunë. Ne jemi për të bërë mësim, jemi bashkë me studentët. Ku janë studentët që të LSI? Ku janë? Fajsus. Jo, asnjë student nuk ka për të buda si se unë s'përfaqësoj. Asnjë student nuk Një sekond, jo ta bëjmë ditur. Unë s'përfaqësoj asnjëria, kam thënë edhe profesorët e Juve. As unë s'përfaqësoj asnjëria aty. ata student cilët nuk përfaqësojnë studentët e drejtësisë, ata student që kanë 15 ditë ngujuar këtu, po ndodh kjo situatë. Dhe për na takuar neve aty është mbledhur me një grup që nuk janë fare student ngujuar asnjë ditë. Dhe kjo që kauza e studentëve është më e madhe se çdo kartë partie. Studentët dje ju kanë kërkuar të takoni studentët e ngujuar. Pse nuk i keni takuar? Studentët që janë duke protestuar brenda, më kanë kërkuar që të vinë të takojnë në rektorat dhe jam në pritje. Po tani çfarë vendosen studentët të cilët kërkuan që të kthejnë në mësim? Absolutisht do jemi komunikim gjatë ditës pas takimit që do bëjmë atë, do bëjmë procedurë për kacë me të drejtë. Zoti Koni, ngërçi në Fakultetin e Drejtësisë nuk është zgjidhur ende. Çfarë do bëni juve si rektori i Universitetit të Tiranës? Ne mbetemi të zhvillimet nga aktualiteti dhe kronika në vend. Pas verifikimit të masës së sigurisë dhe lënien në arrest me burg, Kelmend Balili do të dalë pas pak para gjykatës së krimeve të rënda, e cila do të përcaktojë nëse dosja e Balilit do të kalojë për gjykim ose jo. Në këtë seancë pritet të verifikohet edhe statusi që do të mbajë i penduari në lidhje me 4 akuzat e ngritura tashmë ndaj tij. Mësohet se Balili nuk ka pranuar të jap asnjë deklaratë para prokurorit të çështjes deri në momentin që ne po flasim. Është kolegu ynë, gazetari Julian Kasapi, i cili tashmë është pozicionuar pranë gjykatës së krimeve të rënda dhe do të na jap pak më shumë detaje dhe parashikim për dosjen Balili dhe atë që pritet të ndodhë sot. Po Julian. Atëherë Alba, seanca paraprake e cila ishte parashikuar të zhvillojë në orën 12, u shtypër në orën 13:30, shkaku bë kërkesa avokatit Sollaku pasi kërkonte pak më shumë kohë të njihej me disa nga aktet përfundimtare të dosjes hetimore ndaj klientit të tij Kelmend Balili. Gjithashtu mund t'ju them se vetë 46 vjeçari ish drejtori i transporteve nuk do të paraqitet në seancën paraprake, ndërkohë që pritet të jepet fund dhe dyshimeve nëse dosja do të rikthehet për hetim ose nëse ajo do të mbyllet dhe do të shkojë për gjykim gjyqësor. Gjithashtu mund t'ju them se në bazë të parashikimeve të reja të kodit procedurës penale, ndryshimit ligjit, çdo dosje hetimore të cila paraqitet nga prokuroria pritet kaloj fillimisht në seancë paraprake. Gjyqtari i seancës paraprake bën të mundur nëse dosja do të shpallet pra e përfunduar, pra dosja hetimore shpallet e përfunduar dhe shkon për gjykim, por ka dhe raste nëse ajo dosje do të rikthehet për hetimet mëtejshme. Sipas gjitha gjasave, dosja e 46 vjeçarit ish drejtori transporteve do të mbyllet, pra dosja hetimore do të mbyllet dhe do të shkojë për shqyrtim gjyqësor. Siç u thash pak më parë, ajo u shtyja për shkak se avokati Sollaku kërkonte të njihej me disa nga aktet përfundimtare të organit të akuzës dhe tashmë seanca pritet të rinisë në orën 13:30. Julian, le të presim për vendimin, ndërkohë unë të falenderoj për këtë komunikim. Sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike, Çlirim Gjata, i ka kërkuar Komisionit të Vetingut të mos veprojë me 2 standarde në lidhje me vendimin për drejtuesen e Prokurorisë së Krimeve të Rënda, Donika Prela. Sipas Gjatës, materialet të cilat ndodhen në dosjen e saj pranë këtij komisioni janë fakte të pakundërshtueshme, të cilat do të duhet të përjashtojnë Prelën nga sistemi i drejtësisë. Ne kemi këtu dosjen e zonjës Prela me shkelet që ka bërë dhe që dosje e cila ndodhet në veting, pra ndodhet në KPK. Nuk është se kemi shpikur diçka të re, as kemi marrë, as kemi bërë në hetim, thjesht janë të gjitha këto të dhëna që ndodhen në zyrat e komisionit vetingut. Ku që ndodhen problemi? Çështja është që pse ky komision nuk i merr në konsiderat, nuk i merr në shqyrtim. Komisioni i vetingut duhet heqë dorë nga standardi i 2 fish. Dhe që është më e bukur, qoftë për një prokuror e ka shkarkuar nga detyra i cili ishte bërë një blerje të fshehtë dhe thoshte jetoj me qera. Të njëjtën gjë bën zonja Prela në lidhje me apartamentin. E ka bërë blerjen, por letrat janë lënë që pasi të kalojë vetingun.
Ne jemi rikthyer tashmë drejt për drejt në studion e Ditarit me të ftuarin e parë për ditën e sotme. Zoti Astrid Patozi tashmë është bashkuar me ne në studio. Mirdita dhe mirë se vini. Mirdita, mirë se gjeta. Zoti Patozi, janari nis gjithmonë i vështirë në politik, aq më tepër kur jemi në prag të zgjedhjeve. Është një tension i sforcuar apo ka një bazament real? Se di, në rast se keni fjalën për këtë janar, ky janar po kalon edhe në një thagën të madhe nuk ka. Ka një paralajmërim për në shkurt, sikur do ketë diçka të fuqishme, po që kjo mbetet për tu parë. Unë di të them që ky janar e gjen Shqipërinë në një lloj depresioni politik për shkak të keq qeverisjes, dhe kjo është një gjë evidente, por nuk di të them që kjo pakënaqësi apo kjo revolt popullore përkthehet në një pranim për opozitën se ka pasur edhe shenja, për opozitën zyrtare do thoja, se ka pasur edhe shenja negative në raport me perceptimin popullor për opozitën. Sidomos në protestën e studentëve, ku është demonstruar qartasi që donin të mos i kishin të dyja palët. Pra studentët nuk pranonin as qeverinë dhe as opozitën. Ata i përjashtuan, megjithatë, a ishte adapt përfshirja e opozitës në këto protesta të fundit? Unë besoj që opozita bëri përpjekjen e saj për t'u pranuar nga protestat dhe pse jo për t'i shfrytzuar protestat, dhe këtu nuk ka ndonjë gjë të keqe. Po fakti që ajo u refuzua në një farë mënyre është sinjal negativ edhe për atë vetë. Pra, ajo që më pëlqen në këtë rast është fakti që ka një zemrim mbar shqiptar apo kombëtar do thoja për klasën politike në Shqipëri. Dhe këtu ka nevojë për një ndryshim të madh, për një shkundje totale, dhe nuk është nevoja thjesht që të bjerë një qeveri dhe të vijë një qeveri e ngjashme. Zoti Patozi, a ka shpresë reale të ndodhi kjo shkundja për cilën po flisni ju? Unë besoj shumë, dhe kjo është bindja ime, besoj shumë te kjo që shoqëria shqiptare duhet të prodhojë një lëvizje të re politike e cila ta nxjerrë nga kolapsi këtë sistemin. Sepse unë besoj që sistemi është i kapur, sidomos dy partitë kryesore në një farë mënyrë mbajnë njëra tjetrën, dhe kjo nuk është dobipruese për shoqërinë. Por a ka hapësira dhe eksponentë të cilët ndoshta tashmë po punojnë në këtë drejtim? Unë nuk di ta them këtë, nuk marr përsipër që të jem përfaqësuesi i shumë njerëzve të tjerë, por di që ka plot zëra që janë në funksion të kësaj ideje, dhe kjo mua më bën optimist. Jeni edhe ju pjesë e saj? Unë i kam shprehur bindjet e mia, unë kam vite që flas për këtë çështje, kam të paktën 6 vite që flas, dhe nuk do të rresht së besuari që kjo është e vetmja rrugë. Ndoshta si rezultati i kësaj keq qeverisje që ju e përmendët pak më parë, tashmë kemi një kabinet qeverisës pothuajse të ri. Keni qenë një ndër të parat që edhe në rrjetet sociale ironizuat për përfshirjen e dy figurave nga Kosova, të cilët tashmë janë zëvendës ministra dhe një ministre. Pse besoni ky vendim ishte një vendim simbolik apo ishte një domosdoshmëri për t'i marrë ata dhe për t'i prezantuar si ministra? Jo, unë nuk kam fare problem faktin vendlindjen e tyre, absolutisht, dhe ka qenë një keq kuptim kur kam thënë që më kollaj importohen ministra nga Kosova se sa patate. Kam pasur parasysh arrogancën me cilën zoti Rama ndryshoi kabinetin e tij, dhe dy prej figurave të panjohura do thoya për publikun shqiptar ishin edhe dy ministrat e sotëm, një zëvendës ministër me detyrë ministri dhe një ministre me origjinë nga Kosova. Pra nuk kam pasur parasysh origjinën e tyre, kam pasur parasysh që mua nuk më pëlqen fare që qeveritë e vendit tim janë jo përfaqësuese. Do doja shumë që të ishin sa më përfaqësuese politikisht. Sepse shqiptarët kur shkojnë të votojnë në zgjedhje politike nuk kanë parasysh vetëm një person. Kanë parasysh një ekip. Dhe mënyra se si trajtohet kabineti qeverisës si një ndërmarrje private, mua s'm pëlqen fare, dhe kjo ka dhënë pasojat negative që po i Besoni se edhe ky ekip me 8 emra të rinj nuk na përfaqëson? Jo, absolutisht jo. Nuk na përfaqëson edhe për faktin se janë figura krejtësisht panjohura. Ata mund të jenë profesionistë shumë të mirë dhe unë nuk kam asgjë personale, sepse shumica për tyre nuk i njoh fare. Po fakti që unë nuk i njoh është rrethan rënduese për ta, po sidomos për atë që i ka thirrur ata të shërbejnë. Dhe ky është kryeministri.
i cili kërkon që të shpëtoj nga disa afera, akuza që janë shumuar këto kohë, duke nxjerrë disa njerëz që janë të panjohur për publikun. Pra, ju besoni se këto zëvendësime pothuajse rrënjësore, 8 emra të rinj një zëvendës kryeministër vinë për shkak të presionit, apo zotit kryeministër i duheshin për motive sekondare? Jo, pa diskutim, unë besoj që kryesisht protesta e studentëve, por edhe arsye tjera kanë qenë ato që e kanë shtyrë zotin Rama që të reagojë. Dhe fakti që ai reagon është pozitiv. Po mënyra se si reagon është absolutisht jashtë shijeve të mia dhe jashtë asaj që Shqipëria pret nga një qeveri. Nëse shohim nga këndi i elektoratit, do t'i shërbejnë këto ndryshime? Zoti Rama, jo. Ati do t'i shërbenin vetëm në rast se opozita do ishte apatike. Në rast se opozita do ishte jo në lartësinë e misionit saj, sigurisht mund t'i shërbej sepse mund të krijojë një lloj diference me opozitën. Qofse opozita do ishte ajo që unë do doja, sigurisht që situata do ishte krejt e ndryshme në Shqipëri. Kjo është një qeveri që edhe me një të shtyrë të lehtë mund të bjerë, sepse është rënë moralisht. Opozita që ju do të donit, nuk është kjo që do të nisë stilën e protestave në datë 4 shkurt dhe në datë 16 protestë kombëtare, me cilën zotohen se do ta largojnë Edi Ramën. A do të mund ta bëjë një gjë të tillë? Tani, unë nuk besoj që nuk ka asnjë qeveri që të bie vetëm me protesta. Se po të ishte kështu, atëherë Partia Demokratike nuk binte kurrë nga pushteti. Na thanë se protesta nuk është mjeti vetëm. Absolutisht jo. Sepse po të ishte kështu, Partia Demokratike nuk binte kurrë nga pushteti, se ne protestat i bëjmë gjithmonë më të mirë se Partia Socialiste historikisht. Pra, protesta është një element, unë uroj shumë që kjo protestë të ketë sukses, por ajo duhet gërshetuar dhe me aksione tjera politike që të ketë produkt, që të ketë rendiment. Cilat do të ishin aksionet të cilat do të asistonin për të përmbushur këtë objektiv? Intensifikimi i betejës parlamentare dhe betejës politike në shumë plançe, pra jo vetëm protesta, dhe mbi të gjitha krijimi një imazhi të ri të një opozite shpresëllëndse, e cila do të ndryshojë Shqipërinë dhe jo thjesht do t'i zë vendin një qeverie falimentuar apo të korruptuar. Betejë e tyre parlamentare ka qenë protest edhe në parlament deri më sot. Tani e theksoj që të thuash që unë do rrëzoj qeverinë sepse do mbledh disa njerëz pas një muaji, e para njerë kjo pse pas një muaji dhe jo sot. Në rast se ka një gjendje zemrimi apo revolte në Shqipëri, atëherë s'ke nevojë të presësh një muaj, bëje nesër. Po thoni se s'ka gatishmëri, po ndoshta duhet një pas para përgatitore. Jo, edhe gatishmëri, po edhe sikur t'ishte gatishmëri, edhe sikur njerëzit vërshojnë në Tiranë. Nuk është vetëm protesta ajo që e bën diferencën. Dhe të thuash pastaj që unë do ta rrëzoj, e ke thënë në këto 6 vite mund ta kesh thënë 20 herë. Dhe nuk ka ndodhur ajo mrekullia, kryeministri vazhdon të udhëhej qeverinë e kështu me radhë. Është patetike, se ti njerëzve duhet, për të qenë i besueshëm, duhet të tregosh se çka ke ndërmend bësh dhe si do ta bësh. Duke një pesimist në këtë drejtim, po opsioni shumë përmendur i një qeverie tranzitore? Po pra, kjo është dëshirë. Dhe fakti që ti artikulon një dëshirë, sado bukur dhe sado patetike që t'jetë artikulimi i kësaj dëshire, nuk do të thotë që ajo do të realizohet. Sepse gjithmonë kur bëjmë llogarit du të kemi parasysh që është edhe pala tjetër në lojë. Pra, ti s'mund thuash që unë nuk hyj në zgjedhje pa Edi Ramën sepse ti nuk e zgjedh dot kundërshtarin. Unë do isha i prirës që ne do hyjmë në zgjedhje me Edi Ramën dhe me këdo tjetër dhe ne do ta fitojmë betejën, sepse kjo është forca, misioni dhe fryma që duhet krijojë një opozitë reale dhe e fuqishme. Po identifikoheni gjatë gjithë kohës me ne kur flisni për Partinë Demokratike, e ndjeni veten pjesë të atij subjekti politik ende, po përpiqeni të identifikoheni prap? Pse e përdorni ne apo forcë zakonit? Po unë jam opozitar dhe unë automatikisht jam rreshtuar në frontin kundër qeverisë. Pra unë dua që kjo qeveri të mos të ketë ditët e numëruara. Por kjo nuk më bën mu vetiu që duhet jem i përfshirë apo brenda Partisë Demokratike, sepse megjithëse historia e Partisë Demokratike është historia e jetës time në një farë mënyre, por unë nuk e ndjej më veten pjesë. Unë nuk kam shprehur që nuk më lidh më asgjë me partinë, e konsideroj parti personale të Lulzim Bashës dhe i qëndroj kësaj, por kjo nuk më bën mua që të
Përveç kësaj, ajo ka një strukturë, hierarki, pothuajse të re me zgjedhjet e fundit të strukturave të Partisë Demokratike. Diçka më shumë ndryshon diçka brenda kësaj partie? E quajtet Partia Lulzim Bashës, asgjë s'ka ndryshuar? Unë besoj që s'ka ndryshuar asgjë për këtë arsye. E para njëra, ajo që ju thoni është një lloj prralle që e kanë përhapur vetë personazhet në konflikt interesi, që duan të krijojnë perceptimin e një ndryshimi të madh. Aty në fakt nuk ka ndryshim. Kush janë personazhet, antarët, deputetët, po ata që janë zgjedhur kryesisht. Tani, ata që janë zgjedhur nuk janë figura të reja, kanë qenë po aty, bile 3 çerekuj atyre kanë qenë po në kryesinë e vjetër, vetëm se kryesia e vjetër ka qenë si autobus kuçi, ka qenë e madhe, me 50... Dhe si është kjo e reja? Kjo e reja është më e vogël, dhe ata që kanë qenë të kryesia e madhe janë edhe të kryesia e vogël. Po nuk merrem me emra, sepse për shumë për tyre kam vlerësim dhe respekt, jo për të gjithë, sigurisht, po nuk janë emrat ato që bën diferencën. Diferencën e bën fryma dhe procesi. Pra në rast se Partia Demokratike do të kishte një proces bashkues, reformues, një proces që të rikthente institucionin e zgjedhjeve që është marrë përdunisht, sigurisht që unë do besoja. Por përderisa kjo nuk ndodh, atëherë po s'mintereson shumë, më duket makijazhe gjitha. Kur jemi në këtë fazë vendimtare flasë edhe për opozitën e bashkuar dhe Partinë Demokratike, sugjerimi juaj praktik në këtë moment, kur nis stina protestave dhe gjithë të veprime të cilat po paralajmërohen çdo ditë? Sugjerimi im për kë? Për opozitën. Sepse më tha që qëndronin në krah të tyre pavarësisht se si jeni pjesë e PD-s. Unë jam pjesë e opozitës sepse është zgjedhja ime. Dhe nuk e cakton as Lulzim Basha, as Monika Kryemadhe, as kush tjetër pozicionin tim, që jam kundërshtari i qeverisë. Po kjo s'do të thotë që unë të bie dakord me gjërat që ata bëjnë dhe thonë. Ajo që unë do doja nga opozita ishte që opozita të jepte një shembull me akte dhe me vepra që ishte ndryshme nga qeveria, që bënte diferencën për të krijuar autoritetin moral të një vendi, të cilin ajo sot nuk e ka. Sot e patosi, a ka më kohë për ta bërë diçka të tillë? Unë them që gjithmonë ka kohë për të bërë gjëra të mira. Aty nuk ka vullnet, këtu është çështje vullneti, nuk është çështje kohe. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Falenderoj ju për mësimin. Të nderuar shikues, ne do të shkëputemi për pak me publicitet dhe rikthehemi me të ftuar në radhës. Do të jetë Gledis Gjipali nga Lëvizja Europiane për Shqipërinë dhe ne do të rikthehemi diskutimin tjetër në studio. I ftuari i radhës në studion e Ditarit është zoti Gledis Gjipali, drejtori ekzekutiv i Lëvizjes Europiane. Mirëdita, mirë se erdhët. Dita, faleminderit. Zoti Gjipali, tashmë kemi një risi. Kryeministri do të jetë edhe ministri i jashtëm e me këtë rast edhe kryenegociator, automatikisht do të marrë dhe këtë rol. A pritet të ndryshojë diçka në eficiencën e rezultatet që do të kemi në momentin që do të ulemi në tavolinat negociatore me faktorë të rëndësishëm ndërkombëtar? Në fakt, struktura negociatore ende nuk është përcaktuar në gjithë hapat dhe detajet e saj, sepse bëhet fjalë jo vetëm kryenegociatori, kush do të jetë, që gjithsesi është parashikuar jashtë ministrit të jashtëm, pra do të ketë në grup negociator dhe persona të tjerë, të cilët mund të jenë dhe jashtë aparatit qeveritar, por është shumë e rëndësishme dhe grupet më pas të punës që shoqërojnë këto struktura që do të bëjnë dhe teknikisht të gjithë procesin. Ndërkohë, përfshirja e kryeministrit nuk e di sa reale do të jetë në gjithë këtë proces dhe për shkak të faktit që ai është formalisht dhe ministër i jashtëm, por është e rëndësishme që kryeministri të jetë i përfshirë në gjithë procesin e negociatave, sepse ky është një ushtrim që përfshin gjithë qeverinë shqiptare. Vërtet udhëhiqet nga një institucion. Ka një parashikim në rast se kryeministri do të mungojë si kryesues i këtyre bisedimeve, duhet të jetë zoti Cakaj? Po, sigurisht që ka përcaktime dhe në qoftë se është kryeministri apo ministri, siç është përcaktuar edhe në VKM që ka dalë në dhjetor të 2018-s, ku përcaktohen strukturat negociatore në frymën e përgjithshme pa i detajuar. Do të jetë është ministri, më pas është zëvendës ministri, pra është një vend që nuk ngelet bosh. Kryesisht ky vend ky pozicion ka shumë rëndësi për koordinimin e brendshëm, sesa për pjesën negociatore me palën europiane, ku do të jetë një ekip, pra nuk është vetëm një person, pavarësisht se përfaqësohet në delegacionin shtetëror,
ku janë dhe kryeministri, ministri i jashtëm, zëvendësministri i cili mbulon integrimin evropian, si dhe antarë të tjerë negociatorë. Flasim për një ekip me një kryesues, të cilët do të ulen në tavollinën negociatore. Për shkak të diskutimeve të jashtëzakonshme në këto ditë për emrin e zotit Gencakaj, do doja t'ju pyesja për performancën e tij në të kaluarën, i cili shpesh detyra e ka detyruar që ta përfaqësojë Shqipërinë edhe të ulet me faktorin ndërkombëtar. Po, në fakt është gjithsesi është një periudhë e shkurtër, por është një periudhë e rëndësishme parapërgatitore për procesin e negociatave, ku zoti Cakaj ka qenë kryesuesi, pra në vetë Ministrinë e Jashtme, zëvendësministri i cili mbulonte plotësisht pjesën e integrimit evropian, kështu që mendoj që ka pas dhe kohën e mjaftueshme për të njohur me strukturat e brendshme të institucioneve shqiptare, të cilat ato janë dhe më problematiket në procesin e integrimit evropian. Nuk është problematik pala negociuese, sepse nuk kemi një palë kundërshtare në këtë rast, kemi një palë e cila të mbështet, të ndihmon në çdo hap negociatave. Dhe duhet thënë dhe që këto negociata në fakt vërtet kanë emrin negociata, por më shumë janë bisedime, sepse kushtet janë të mirë përcaktuara, ti nuk negocion kushtet, negocion vetëm mënyrën dhe kohën se si do i arrish ato kushte. Pra nuk është se bie dakord për të ulur, mund të themi, atë shkopin ku ne duhet ka përcejmë pra për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, por thjesht kohën që institucioneve tona i duhen për të arritur aty ku duhet. Dhe në këtë aspekt është shumë e rëndësishme njohja e strukturave të brendshme. Besoj se për të njohur pa diskutim, besoj se kjo është një domosdoshmëri, megjithatë flasim për performancën. Është e vështirë të vlerësosh performancën, sepse është një interval i shkurtër dhe mos harrojmë që shumica e këtyre diskutimeve janë në mos të mbyllura, nuk bëhen publike, sepse dhe vetë qoftë dhe media nuk ka interes për çështje teknike që vërtet janë të rëndësishme, por nuk bëjnë lajm për momentin. Ndërkohë që është një informacion pak i izoluar. Sigurisht, është një proces që ne kemi vite që e bëjmë, një ushtrim që e bëjmë me Bashkimin Evropian dhe në opinionin publik dizë debati kur ka çështje që reflektohen dhe në debatin politik, jo ato teknike të cilat vazhdimisht. Si kjo për cilën ne po flasim. Pikërisht. Një problematikë e cila është konstatuar kanë qenë lëvizjet e shumta në administratë për ekipet negociatore. A ka arritur të rikuperohet, ta themi, kjo plagë e këtyre ekipeve? Ky është një problem që nuk është vetëm shqiptar, ka qenë në të gjithë vendet, edhe është në vendet që synojnë antarësimin tashmë, kryesisht pjesa e vendeve të Ballkanit, për shkak se ka një lëvizshmëri të madhe të stafit. Dhe kjo do të vazhdojë të ndodhë edhe në Shqipëri, për fat keq, sepse është vetë fusha, është vetë modeli ekonomik i zhvillimit të këtyre vendeve që bën që një pjesë e mirë e kapaciteteve mos qëndrojnë në administratën publike për shkak të mundësive të tjera që ofrohen. Dhe do thosha kjo lloj hemoragjie është problematike dhe do duhen patjetër masa për ta adresuar, për të ofruar mbështetje më të madhe për administratën, sigurisht qëndrueshmëri në radhë të parë, por edhe motivim, sepse është shumë e rëndësishme që administrata të motivohet, mos të qëndroj thjesht për të mbajtur atë pozicione punës që ka kur hyn, edhe kur den në pension në të njëjtin pozicion, por të ketë një sistem karriere ku ti zhvillohesh, ke interes për të dhënë më shumë. Kjo për fat keq ende mungon, ndërkohë që ka pas zhvillime pozitive gjatë viteve të fundit. Pra nuk është një problematikë vetëm shqiptare. Nuk është vetëm shqiptare dhe Komisioni Evropian e njeh shumë mirë këtë problematikë, prandaj dhe përpiqet që edhe negociatat jenë sa më të hapura, përfshihet shoqëria civile, grupet e interesit, biznesi. Në mënyrë që të kenë mundësi të integrohen. Nga ana tjetër, procesi që ne e njohim si screening dhe është proces parapërgatitor për integrimin e Shqipërisë ka nisur që në muajin shtator. Si ka qenë ecuria e tij deri në momentin që ne po flasim? Është folur pak muajt e fundit dhe pothuajse është vlerësuar si proces një rëndësie shumë të lartë, le ta themi. Pikërisht për shkak se është shumë teknik si proces dhe s'ka pas shumë vëmendje, është duke u zhvilluar në fakt. Në çdo ministri dhe institucione kryesore janë duke u marrë, duke skanuar gjithë legjislacionin në kuptimin e vlerësimit të ligjeve, të akteve nënligjore, të strukturave që i zbatojnë ato, të boshllëqeve ku ato kanë përballë legjislacionit evropian, sepse ka fusha të tëra për cilat ne ende nuk kemi gati, ende nuk kemi legjislacion të miratuar për këto fusha dhe aq më pak struktura të cilat duhet ngrihen zbatojnë që janë dhe më të rëndësishme. Mos harrojmë që Komisioni Evropian vazhdimisht thekson, nuk është e mjaftueshme vetëm pasja e legjislacionit, por zbatimi i tyre. Dhe veçanërisht është fokusuar tek zbatimi, sidomos po të marrim parasysh reformën drejtësie apo luftën kundër krimit të organizuar, të korrupsionit, ku kërkohet vazhdimisht prodhim rezultateve. Kjo do të thotë struktura zbatuese të mirë trajnuara, të përgatitura, gjithë që
ne kemi mungesa dhe kjo po shfaqet tashmë dhe gjatë procesit të screening në disa fusha specifike. Cilat janë pritshmëritë të cilat duhet të kenë shqiptarët për përgjigjen që ne e presim me padurim në qershor? Po, përgjigja në qershor gjithsesi është një vlerësim politik që bëhet pavarësisht procesit screening që është proces teknik dhe vazhdon dhe ne kemi në një farë mënyrë kundrejt Komisionit Evropian, bashkëpunime ta, ndërkohë që për negociatat, siç e dim tashmë janë vendet anëtare që vendosin, sepse Komisioni Evropian e kanë dhënë mendimin e tij që vitin e kaluar që Shqipëria duhet hapi negociatat. Sigurisht ka vendet që janë skeptike, duan shumë për të bindur, duan rezultate, Hollanda, Gjermania, Franca, Danimarka, gjithashtu gjitha këto vende kërkojnë rezultate nga reforma në drejtësi, lufta kundër krimit organizuar dhe forcim të institucioneve në tërësi. Do shohim se sa do i kemi bindur deri në qershor. Besoj se deri në qershor do ta kenë verdiktin në xhep. Besoj se po. Unë ju falenderoj që ishit këtu sot. Falenderoj dhe juve. I rikthehemi të tjera zhvillimeve informacioneve dhe mbetemi në rajon. Komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn ofroi një zgjidhje për çështjen e tregtisë mes Kosovës dhe Serbisë, por në një intervistë dhënë për Endre Gjafon në A2CNN, kryeparlamentari Kadri Veseli ripërsëriti se taksa nuk hiqet dhe paralajmëroi masa të reja ndaj Serbisë. Ai tha gjithashtu se Shtetet e Bashkuara nuk kanë kërkuar ndryshim kufish. Komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn pohoi se ka ofruar zgjidhje për çështjen e tregtisë mes Beogradit dhe Prishtinës dhe se po pret përgjigjen nga presidentët e Kosovës dhe Serbisë. Në një intervistë për televizionin N1, zyrtari i lartë europian tha se kishte biseduar me presidentët Thaçi dhe Vučić në forumin e Davosit, duke i njohur ata me propozimin e tij. Komisioneri shtoi se priste përgjigje pozitive nga dy liderët gjatë ditëve në vazhdim. Bisedimet për normalizimin e raporteve u ndërpren pas vendimit të autoriteteve të Prishtinës për të taksuar me 100% importet serbe. Në një intervistë për Endre Gjafon në A2CNN, kryetari i Parlamentit të Kosovës Kadri Veseli ripërsëriti qëndrimin se taksa ndaj Serbisë nuk do të hiqet dhe paralajmëroi masa reciprociteti në çdo fushë në rast të vazhdimit të agresionit të Serbisë. Kene parasysh, nëse Serbia nuk reflekton masa e tarifës 100%, do të kalon në një reciprocitet të plot. Veseli tha gjithashtu se Serbia kërkon ndërtimin e një baze ruse në territorin e saj, çka do të sillte rrezik real për luftë. Ka ca vite nga ky radikali serb që të ketë një bazë ushtarake ruse në Serbi, në Nish, ku i ka rreth 190 veta staf, cilit janë, s'dua të flas. Kryetari i Kuvendit zbuloi gjithashtu një detaj të rëndësishëm kur deklaroi se Shtetet e Bashkuara nuk kanë folur asnjëherë për ndryshime kufish. E çfarë po ndodh me procesin e Brexit? Në një ndërhyrje të rrallë, mbretëresha Elizabeta i kërkoi politikanëve gjetje në një gjuhë të përbashkët për çështjen e Brexit, duke respektuar në të njëjtën kohë pikpamjet e ndryshme. Zakonisht mbretëresha qëndron neutrale ndaj çështjeve politike, por kjo është hera e dytë në disa muaj që ajo thekson nevojën për tolerancë. Mesazhi elegant i Elizabetës vjen pas rrëzimit të ujdisë negociuar nga Theresa May me Brukselin dhe në prag të votimit të planit B. Ministrat e kabinetit përshëndetën fjalën e mbretëreshës duke i cilësuar ato si tepër të mençura. Ne kalojmë në sport. Kampionati i futbollit kthehet me një prej ndeshjeve më të rëndësishme. Skënderbeu dhe Partizani luajnë sot sfidën direkte me kryeqytetasit që kërkojnë aratisje, ndërsa kampionët në fuqi synojnë të rikuperojnë terrenin e humbur së fundmi në vitin 2018. Skënderbeu Partizani mbetet sfida e dy rivalëve të mëdhenj, përballje direkte ndërmjet dy pretendentëve, mënyra më e mirë për të nisur pjesën e mbetur të kampionatit, ndërsa të kuq do të kërkojnë të ruajnë distancën nga kundërshtarët, te Skënderbeu synojnë të japin vazhdimsi startit pozitiv pas suksesit në kupë. Dihet çfarë rëndësie ka kjo ndeshje për ne, për arsye se luajmë kundër një rivali direkt, siç është Partizani, për arsye tjetër sepse vim pas disa ndeshjeve të fundit që s'kemi marrë pikët, dhe kjo bën dy fish të rëndësishme këtë takim, duke ditë dhe objektivat tona që kemi. Te Korçarët, fitoria duket një detyrim për të hedhur pas shpinë ecurin jo të mirë në javët e fundit të kategorisë superiore. Është momenti që ne duhet të marrim maksimumin. Në ndeshjet e fundit të kampionatit, që jemi koshient, kemi prodhuar, por s'kemi marrë atë çka meritonin.
Dhe duke ditë që luajnë përballë një kundërshtari direkt, duke parë rënditin, duke parë pozicionet që kanë dy skuadrat, mendoj që është ndeshja e duhur për të rikthyer tek fitore. Partizani kryeson me 37 pikë, por me një fitore në ndeshjen e sotme në orën 17, Skënderbeu do të afrojë në 4 pikë distancë nga kryesuesit. Artisti Orion Shima rikthehet në galeritë e kryeqytetit. Ekspozon 6 vepra të cilat i vendos mes errësirës së dritës. Shima 2 herë pjesëmarrës i Bienales së Artit në Venecia, këtë herë ekspozon në galeritë e qendrës tregtare Toptani. Mes errësirës dhe dritës, të tilla janë këto tablo që lundrojnë mes ngjyrave të ujit dhe asaj të ajrit. Por icebergu në këto tablo është një kërkues, një polumbar që përpiqet të nxjerrë në dritë shumë çka, ashtu sikurse ka bërë gjithë një Orion Shima, artisti që ekspozon këtë muaj në Galeri 70. Është një projekt i vogël, minimalist, edhe për vetë arsyen që ekspozita ka hapësirë të vogël. Dhe menduam ta nisim me këtë lloj shprese të njeriu që kërkon dhe mund të bashkojë këto dy botë për të gjetur diçka. Dimensionet e mëdha të pikturave bien në sy me një herë, por ndërsa afrohesh në tablot me përmasa më të vogla, kërkon portretin e polumbarit që zmadhohet, por sërish e fsheh fytyrën. Ne nuk shohim dot thellësinë edhe nuk mund të quajmë dot portretin e tij, fizionominë, emocionet e tij. Po ndërkohë ne mund të marrim nga ai pikërisht këtë lloj kërkimi, këtë lloj thellësie dhe nëpërmjet kësaj ne mund të korrelatojmë në pikërisht këto dy botë. Një botë të humbur që për mua signifikon një subkonç, një ndërgjegje dhe nxjerrjen e saj në dritë. Ekspozita mes errësirës dhe dritës do të qëndrojë hapur për publikun në katin 0 të qendrës tregtare Toptani deri më 31 mars. Shtëpia e ankandeve Kristjes nxjerr në ankand 130 veshje të aktores së famshme Catherine Deneuve. Pjesa e ankandit do të jenë gjithashtu kostume apo edhe bizhute e aksesorët e aktores. Një fustan me ruazat të cilën Catherine Deneuve e mbante veshur në takimin e saj të parë me Alfred Hitchcock në vitin 1969 dhe një duzinë me veshje të tjera glamour janë pjesë e koleksionit që të premten do të dalin në një ankand të Christie's në Paris përpara javës së modës. Janë 130 veshje nga më të ndryshmet të gjitha haute couture, të cilat do të dalin në shitje. Mes tyre spikat një fustan me të cilin Catherine ka shkëlqyer mbi tapetin e kuq në një mbrëmje të çmimeve Oscar që mund të shitet nga 2.000 deri në 3.000 euro. Një mike ngushtë e aktores ta përmendet se pasi shiti shtëpinë e saj në Normandi në veri të Francës, aktoria nuk ishte më vend për të mbajtur veshjet e saj, të blera e të realizuara për të ndër dekada. Pjesa më e madhe e koleksionit të aktores është dizenjuar dhe realizuar nga Yves Saint Laurent, një nga stilistët më me influencë në botë, që ndoroi jetë në vitin 2008. Ata të dy u njohën në 1965, kur Catherine ishte 22 vjeç dhe ishte në hapat e parë të karrierës së saj. Në atë kohë ajo i kërkoi të realizonte një fustan për një mbrëmje ku për herë të parë do të takojë me mbretëreshën Elizabeth. Nga ai moment mes tyre lindi një miqësi e fortë që zgjati për 40 vjet. Ankandi do të zgjas për 6 ditë me radhë dhe pjesë e saj përveç fustaneve glamour do të jenë edhe kostumet, palltot apo aksesorët. Shohim dhe njëherë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Pedagogët mbledhin asamblen për lajmërojnë grev pa fat nëse nuk ndryshon ligji për arsimin e lartë para një shkurtit. Tensione me studentëve të juridiku gjatë takimit me rektorin Konin. Pritet një seanca paraprake për Kelmen Balilin, gjykata e krimeve të rënda vendos sot për fatin e dosis së tij, nëse do të kalojë për gjykim ose jo. Komisioneri Han ofron zgjidhje mes Kosovës dhe Serbisë, por në një intervistë për A2 CNN, kryeparlamentari Kadri Veseli ripërsëriti se taksa nuk hiqet para lajmëron masa të reja ndaj Serbisë.
Sfida e dy rivalëve të mëdhenj, Skënderbeu Partizani luhet sot në orën 17. Kampionët në fuqi synojnë të rikuperojnë terrenin e humbur në fund të 2018-s. Zonja dhe zotri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e orës 13 këtu në ekranin e A2-sjener. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të na vizitoni edhe në faqen tonë në internet a2news.com. Bashkëndajemi këtu.